loti i dytë i tepelen dhe dush, është loti i dytë rreth 7 km. Më ndoj që për 2 muaj mbaron në përfundimi i asfaltit dhe njëre mirë, jo gjithë zona e Kuvelesit, gjithë zona e Lëburisit, dhana e infrastrukturës kompletare. Që ka më pak më lartë, në që së realizojme atë kogonat golem për 5 km, gjithë Lëburia e Siprme bashkët me të Toshmen, dhe pasaj fokus i sunimi jonë është promovimi i turizmit malor familjar. Vetë shkaqet natyrore, përvetë dekorin që kemi, përvetë traditën, zakonin, kulturën. Këtë është kanë i pikoni i kështë? Kanionit? Këtë ka balkon, e? Këtë ka balkon. Fantastikë. Ha? Shqeqe. Dhe i gjithë kjo dhe jo dhe aksesushme në verë. Po. Do me thënë... Në fund të majtë dhe në fund të shtemë asfaltin. Anastik. Ishtë në bërëna standartë të rrugë të rrësitë. Praktikisht është 10 km. Segmenti nga Musmari dhe në Kush, rrugë që nuk ka eksistuar. Në të parë, ka disa vetra harti, ura. Ishtë që ka gritë të zero, nuk ka, ka të gjithë të. A dhe këtu ishin vetëm, kalojnë shumë e për parvane. A ti në handës lumit, kalojnë në për lumit. Dhe për shtatën e lumit, për parvane, për lumit. Dhe kjo është, a këtë gjithë tre bashkim, në gjithë krajinë në zonën e të Këtelenës, Kuveleshi, Marën, Atrautit, Kuzorën, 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 ka disa, ka arrestre ura. Ka 6 ura. Në kërëti ka muaj në bajtë të kombinë. Që të revetarit kanë të kombinë. Kemi para shtesë stabilizantit dhe shumë të ketë në të dhemë të asfaltë të nëmëron gjë. Që të prenda? Muaj të maj. Ne e kishim për nëmëron muaj maj vetë për segmentit punit të dhërët në përët në ambivendoset me ujësielësën. Që në kuqë nga Bulonjat, dhe jetë edhe linja ujësielësën dhe projekti financuar nga Grand KTD e këtë vëzës. Dhe aty do të të rajetin shtesë në asfalt në mënyrë që mos të dëmëton njëra tjetër në komunë. Në është rrugë pralore, e? Në atë rrugë të këtë vëzë përë nga. Në të shëtë rrugë pralore. Jo, jo si rrugë, se rrugë, okej, po është rrugë pralore si ultim në për të... Në pejzaj, po. Këtë pejzaj është fantastike. Në pësirë e lirët, në banë në detë. Ti pa dalin në detë dhe në anë qëmëndër, me ino dhe një dalin në detë. Pa dalin në detë dhe i ngritë e dalin të lartë shumë. Dhe me ino, faktin këtë ketë, dalja gjitha prodhimeve të zonës të brunetit, sidomos e të mishit në brek, gjatë gjithë sezonit turistikë. Këtë arkin një ndër e të parve që realizohet sot. Gjithë ndrajet, përse gjithë zonë e Kuveleshit, gjithë aktivitetin e tyre u shtronin drejtë vegut. Por me mushka. Po me atë, me atë zakonin e vjetër. Ta është të tani e kemi produar i infrastrukturë. Produkt të shimori i cilësis më të lartë. Jo, asë në kuqë më jalti vletët e që ka zona e kuqë. Gjithë Kuveleshit, vetëm kuqë. Bulmeti pra është është niveli i lartë, nuk është gjë se ky ka ardhmë ekuilibër ai ose ku. Super. Respekt. Pani të shi shpot shumë me të rrugë? Po po. Po po. Po, shumë të shkoj, në? Shumë të kalu. E vajtë një, e vajtë një fërë. E dajtë ndetë. Vetë dhe dhe kuqi me pjesa kuqi. Ndetë edhe, s'ka para mund të dalë ndetë dhe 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 dhe
Më të përsa i ore, e përë vetë në të përë. Rogën e bëjnë. Shumë bukur. Shumë bukur. Pa, stikë.